34 vjecari martohet me 80 vjecaren britanike por shikoni se si a punon. Ju lutemi beni subscribe, Essato. Ishte cifti me I përfolur në britaniku 34 vjecari nga Egjipti u martua me të moshuarën britanike 80 vjecare. Por pas 2 vitesh martese ajo ka përzën egjiptianin pasi nuk e do me atë dhe I ka thene home office të mos ja rinovojnë vizën dhe ta kthejnë në Egjipt. 80 vjecarja I ka kërkuar burit të saj 34 vjecar para borç që ajo I ka dhene 25.000 pound. Të gjithë janë e habitur që cifti përfundoi kështu pasi ajo fliste me shumë pasion për 34 vjecarin dhe tashme ajo e ka përzën nga shtepia. Ajo u shprese, banka më paralajmëroi, policia më paralajmëroi, familja dhe miqtë më paralajmëruan. Por unë nuk dëgjova. U verbova nga dashuria. Ai nuk e meriton një vizë në mbretërinë e bashkuar me mënyrën se si më trajtoi mua. Unë jam e shqetësuar se ai mund të bëjë të njëjtën gjë me dikë tjetër. Ndaj I bëj thirrje që të kene kujdes nga kunjeri.